kur e ka pas në vazhdimsi pushtetin edhe ka lanë me ndodhe ata që ka ndodhe është absurde. Madje lidhjet po ju tregoj këtu. Isa Mustafa është bashkë aksioner me njërin nga këta mafis të ndërtimit, konkretisht me pronarin e Beni Dona, Ragib Mustafa është bashkë aksioner në klubin e Prishtinës. Kështu që lidhjet janë shumë të qarta, edhe na mujna me thonë që ka dush tani, por lidhjet janë argumentu edhe faktografu që ju shmëti. Faleminderit zotni Gashi. Faleminderit. Pikërisht kjo është që nuk i duhet Kosovës. Kosovës nuk i duhet një individ që është mbi ligjin. Kosovës nuk i duhet një individ i cili shpall vetë fajtor. Kosovës nuk i duhet një individ i cili thot unë jam ligji. Kosovës i duhet shtet ligjor, i duhet rand demokratik. Kosovës në këto momente i duhet vendimarrje edhe politike, po edhe ligjore. Jemi në situatë A është aksioner me Ragib Mustafën, Isa Mustafa në klubin e Prishtinës? Nuk është aksioner. Po pse po thosë është? Po ato janë botu në klubin e Prishtinës. Cillin klub? Klubin e Prishtinës. Ajo është donacion e zotni. Ajo është donacion e zotni. Çfarë donacioni? Mënyra të mendumit. Çfarë donacioni? A është bashkë aksioner? Mënyra e të mendumit. Aksionet janë donacion, po mos ja fajtorit kolektiv, mënyra të mendumit e fajtorit kolektiv. Dhe e paragjykimit të drejtësisë. Zotni Zogani, ju kisha lutur më përmbaj këtyre shprehjeve. Lutem, mjafton urnozët i Bilali, pyetja e fundit edhe pas